Me nisjen e kampionatit evropian nisin edhe emocionet e mëdha në ekranin e televizionit kombëtar Klan, ku pavarësisht asaj që do të ndodhë gjatë ditës, çdo mbrëmje ka një spektakël të madh që do të mbajë të mbërthyer para ekranit shikuesit shqiptar ku do kuada të ndodhen dhe do të moderohet nga Marina Vjollca, moderatorën e njohur. Kam kënaqësinë ta kem në këtë moment në një komunikim të drejtë për drejtë. Marina, përshëndetje, faleminderit që jeni në Klan News, që pranove të flasim së bashku. Përshëndetje Besar, faleminderit për ftesën. Fillimisht, si kanë qenë këto kohë larg ekranit, që nga Klanifornia u kemi parë më pak të angazhuar të paktën publikisht dhe sigurisht projektet kanë vazhduar, teksa publiku pati mundësi të shikonte në një spot sensibilizues për 8 marsin në ekranin kampion të gjithë shqiptarëve Klan dhe tashmë riktheheni me këtë emision. Fillimisht, si kanë qenë këto kohë larg ekranit? Kanë qenë shumë ngarkuara sepse paralelisht po merr edhe me disa projekte të tjera që shumë shpejt do të lançohen, projekte jashtë kufive të Shqipërisë, kështu që ditë them që kam gjetur kohë për gjithçka. E qartë, dhe sigurisht na bëhet qefi. Marina, si ndihesh të rikthehesh pas shumë projekteve të ndryshme në karrierën tuaj, të riktheheni tek dashuria e parë profesionale, tek dashuria e vjetër tek sporti? Si në shtëpi. E qartë, sigurisht, po e kam fjalën edhe për te faktit pra se tek Klani po edhe tek sporti, riktheheni sërish tek emisionet sportive, e kam fjalën. Po, është e vërtet, kanë kaluar 8 apo 9 vite që kur unë shkëputa pjesën time të karrierës sportive, dhe tani e rikthehem, kuptoj që sporti paska qenë një dashuri që nuk do shkëputet prej meje. Dhe me shumë kënaqësi do jem pjesë e Europianit për një muaj çdo mbrëmje. E qartë, Marina, ju kur folëm së bashku më thatë që do zbuloni sa më pak, po unë do bëj pyetje, aq sa kam për të bërë dhe shpresoj që edhe teleshikuesit të kuptojnë diçka më tepër. Ti besoj të gjen në rregull, ti bëre pyetjet punë që zot u bën. E kuptoj. Marina, çfarë presin teleshikuesit? Është një show që do të ndërthurë spektaklin dhe futbollin dhe sportin dhe emocionet, meqense merr pjesë edhe kombëtarja. Tani për te shakave më sa mund na zbuloni, sepse sigurisht surprizat duhet mbeten për teleshikuesit nga data 14 qershor, por çfarë duhet presim nga drejt Gjermanisë me kampionët në TV Klan? Televizioni Klan jep ekskluzivisht të gjitha ndeshjet e kampionatit. Dhe kjo është një gjë e para shumë e mirë. Dhe e dyta gjë është më e mirë është që kemi Shqipërinë në kampionatin evropian, çfarë do të thotë nuk do të jemi aq ftohtë, por jemi të gjithë përfshirë emocionalisht. Ka përqenë një spektakël i vërtet, pjesa teknike taktike do të jenë përgjatë gjithë ditës në emisionin Eurozone me Viola Spiron dhe me Genti Laskun, ndërsa mbrëmja do të jetë një spektakël, çfarë do të thotë që spektakli nuk do të kenë mundësi ta ndjekin vetëm ata që e duan sportin dhe e duan futbollin, por të gjithë. Ka fëmijë, tek zonjat, tek gocat që nuk e duan, tek çunat që janë shumë të pasionuar pas futbollit, ta gjejnë secili veten. Sepse kombëtarja, tek secili prej nesh kur bëhet pjesë kombëtarja, ne kemi atë patriotizmin, ne kemi atë tipos lëkun që duam apo nuk duam, marrim apo s'marrim vesh, ne do bëhemi pjesë. Kështu që ditë them që ka përqenë një spektakël që pa diskutim që do mbulojmë anën sportive, do të kemi lidhje direkte me kampin Kuqezi, do të kemi analistët më të mirë të futbollit, emrat më të njohur dhe më të shquar të futbollit në vend më gjerë. Përveç këtyre pjesëve ekskluzive që i kemi, thashë që do të kemi edhe pjesën e spektaklit që do jetë i pa imagjinueshëm. E kuptoj. Marina, kur bëhet fjalë për emisionet sportive, në fakt të ftuarit pjesa më e madhe e tyre janë ose ish futbollist, ose trajner futbolli, ose të ftuar që në një farë mënyrë kanë lidhje me fushën. Por evropiani është një fest që siç e thatë edhe ju na përfshin të gjithë. Në këtë mënyrë do të kemi edhe personazhe të njohur, figura publike që do të bëhen pjesë e mbrëmjeve në Klan nga 14 qershori? Patjetër, dhe ne jemi duke folur, ndërkohë kemi një listë të gjerë të të ftuarve që do të jenë pjesë, por jo vetëm kaq, ka edhe njerëz që thonë të lutem, kur jetë puna për kombëtarin, më ftoj mua. Kështu që do të jenë të gjithë. Edhe politika, Marina, se gjithmonë ka interes për t'i parë politikanët ndoshta nga një herë edhe jashtë kostumit të tyre serios dhe jashtë fjalimeve në parlament, dhe ndoshta arena e kampionëve do të jetë një mundësi e mirë për ta. Besar, do e dëshiroje që çije politikën tek ne. Pyetje të vështirë më bërë. Do t'i plotësoj. E qartë, atëherë do të mbetemi në komunikim vazhdueshëm edhe pas ti transmetimi. Marina, si bëhet publiku pjesë, sepse kam parë në rrjetet sociale kur janë promovuar, po themi, ose kur janë postuar gjitha këto pjesë emisione që kanë bënë me atë që do të ndodhë në TV Klan nga 14 qershori, një pyetje e madhe atyre që ndjekin është si mund bëhemi në pjesë, a do t'jemi në pjesë aktive, si ta ndjekim nga afer. I sqarojmë pak teleshikuesit për këtë pjesë?
Po, pa tjetër, në fakt, gjej rasin dhe të bëj një thirrje që gjithë ata që kanë dëshirë të bëjnë pjesë të spektaklit, për ta parë më nga afër, kanë mundësi që të vinë në studiot e TV Klan edhe të bëjnë edhe aplikimin e tyre. Mënyra është fare e thjesht, vetëm bëni aplikimin ose shkoni në faqen e TV Klan edhe në rrjetet sociale, në të gjitha adresat e më poshtme që ju anonçohen edhe mund të bëheni pjesë e tifozëve tanë aty. Do të kemi një numër të konsiderueshëm të njerëzve që do të na ndjekin nga afër, kështu që aplikimet kanë vazhduar. Unë bëj thirrje që kushdo që ka dëshirë, sepse nuk bëhet fjalë për një ditë, po janë 31 ditë, janë gjithë mirëpritur. E qartë, Marina, publiku do të jetë thjesht si publik i cili vëzhgon dhe shikon çfarë po ndodh në studio apo hera herës keni menduar ti bëni edhe ata pjesë ndoshta me komentet e tyre? Besart, kë ke ndonjë mik shumë të fortë që ka luajtur ta lehtë? Jo, janë thjesht pyetje. Mirë, dakord, e kuptova çfarë doni të thonit me këtë. Marina, për studio mund na zbuloni diçka? Do jen pjesë. Si do jen ashtu duke na ndjekur, do jen pjesë edhe në një formë tjetër, që nuk e them, këtu do ta them atë natë. Është qartë. Në sa i takon studios, besoj gjithmonë Klani kur bën spektakle, studio të shumë bukura, studio bashkohore dhe moderne, ndonjë mini fush futbolli aty apo edhe këtu po zbuloj diçka më shumë se ç'duhet. Jo, nuk shkuam deri na. Jo, deri tek fusha nuk shkuam. Por do të jetë një skenë që i shkon për 7 formatit të spektaklit. Se po e them dhoni, i shkon për 7 formatit. E qartë. Marina, edhe diçka të fundit që ka të bëjë pikërisht me ju personalisht, sigurisht gjithë duam që të fitojmë kombëtarja, jemi të gjithë tifozë, po përveç kombëtarës në europianët e tjerë, majsa e keni ndjekur ju me kredit tifozë, nëse mund t'ju pyes? Unë me kombëtaren, nuk po them asnjë skuadër tjetër, sepse në momentin që futet kombëtaria, sadoj që do të kemi, besoj që në këtë European do të kemi 4 finale, 3 finale të para dhe një finale në fund, do të jenë skuadrat shumë të fortat, skuadrat me cilat ne përballemi, por nuk e imagjinoj dot, unë kam shpresa për kombëtaren. E qartë. Shpresa për së fundit. Dhe të gjithë i bashkohemi. Në skuadër tjetër. E kuptoj, të gjithë i bashkohemi kësaj shpresë. Ndërkohë Marina duhet të Besart me kojeti, tifoz. Unë jam me Shqiprin, po përderisa nuk e tregove ti. Përderisa nuk e tregove ti, ta tregoj unë. Unë jam me Italinë. Okay, më vjen keq, nuk është. Kështu që jemi, dakord, jemi në të njëjtin grup, në grupin e Ferrit siç është quajtur për Shqipërinë. Marina, një pyetje të fundit edhe për çështjen e transmetimit tashmë, pra do të jetë që nga data 14 edhe kur ka ndeshje, edhe kur s'ka ndeshje, ndonjë moment ritransmetimi për ato që e humbin? Do mbrëmje live. Po, edhe kur ka ndeshje edhe kur nuk ka ndeshje, sepse spektakli është i garantuar, kështu që kjo është arena jon që do ta ndriçojmë. E qartë. Marina, faleminderit për këtë komunikim të drejtë për drejtë. Tek ajo lista e gjatë të ftuarve, po gjetet në një vend bosh, vetë ofrohem, kështu që mund të takohemi tek kampionët në TV Klan. Me shumë kënaqësi do jesh pjesë jona. Faleminderit dhe shumë suksese. Faleminderit. Ishim me gjithashtu edhe për ju. Ishim me Marina Vjollcën, moderatorën e njohur e cila na bashkua në këtë komunikim të drejtë për drejtë, duke zbuluar aq sa ç'është e mundur, sepse sigurisht do të ketë një pjesë edhe të surprizave tashmë që do të bëhen publike pikërisht nga data 14 që